Aj, gjynah. Aj Glauk, kajke. Kajke e nona vetë, shuj, shuj djalë jem, shuj se mirë bëhet e. A, për vallaj, po ta qebë, po, po, kryeministër. A, po të së shkru, për djalë jem, qa me bo? Binin aton, dhe jo në thirri atje. Greqisht, diçka e tha diçka. Kë shajzen tha u bo krejt. Shkun. Lëvizja Vetëvendosje shkun. Ja, valla, si keni mo këta. Për dy atë gaz, si keni po mo që aty. Jo, tash. Ku, ku, sa miliardat i kanë vjedhë, këta duhet drejt në burg. Ja, ja, më rëlla pa shka kështu. Alblena dhe aja kajke dhe, e, kom shti gazin e kom prishën aty, s'pa ma din populli, din që ka pas shti gazin, a din? Kush s'ka faj vlla, pse e ke shti aty? Kush s'ka shti me zor me shti aty? Eh, ja, di moli komunikur ka bo, lele mangje, edhe lele mangje, pro, ja, s'ka. Bahtiri. Po, populli ka me kajt kur të dalën për këtuhit. Ka me kajt populli për mu. Po qysh ja, Bahtiri. Pa qurë ka dreqit. Aja kusori lila. Të kërë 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 minuti shka me thonë. I që thej ke heq. E, edhe asaj i kishë rohë. Poshtë edhe asaj. Ah, e hongre edhe ti. Më shkurt e të bishtin në kom e jashtë. Ma zi e kanë dëmtu Kosovën në vlla, 5 vjetë, tash që 8-9 muj të lu me këtë popull. Ta kanë bo pare se kanë ngajla, mo. Populli që si hëvë, mlidhni me atë, mo, mos të dhinin ta. Leni, hiqni se kena me qu në burg të vjashim, e kena punë me qu në burg, me sistemu në për burgje. Jo, tash tash do të më ndrru situata se shkon kështu më rëdoj. Oh. Aj, Hekuran Murati, ti kish zgugullu, si, ti kish dali jashtë, ti kish qit krejt. U më nej këtë shka me thonë, a, a. Dul Përparim Gruda t'i boni pinel. Pinel i boni. Krejt. Ja u kallzoj ligjin e kushtetutën e krejt aty. Po kujna me kallzu? Çfarë ligji kushtetuta kanë këta bre? Të horra. Veç ma shkurt e trup që të keni eroni jam një farë Veseli, jara në kam, që që ka thonë Basinur, ajo dulën fjalët. Kur të viqi, s'ka me ko kryeministër, lëvizja Vetëvendosje ka me ra. Edhe u kry, ajo dulën fjalët e mija. Që aty thot Basinur, gjithë kam një dalë. Kaloni bukur.